Tash cukari e kom përpara i vogli me nejt, po tash s'po rrin hiq. I treti, i katri, që ta qili po mundet po rri. Tash ka ndryshu koha edhe sot për sot s'po rri kërkush hiq. Që rri me prindë, ai ma shumë pasuria atina i takon atij djalit që më më që kujdeset për prind. Ne t'i këshyrin prindit, ne t'i këshyrin se pa prind s'ka kurgjo. Kisha bo apel kevit në shqiptarëve ka do janë, më kujdes për prind. Jetoni këtu a jashtë i kanë? Jo këtu. A këtu jetoni. A do kanë sa fëmijë keni? I kam edhe katër. Mashallah, mirë gjatë. Pyetjen e kam për ju. A do të djali i madh a sukari me qëndru me familje? Nëse, do të thonë, ndahen. Po tash cukari e kom përpara i vogli me nejt, po tash s'po rrin hiq. I treti, i katri, që ta qili po mundet po rri. Se që ashtë ka ardhë koha. Pse ka qenë kalumen me sugarin shumica e prindërve e kanë Pa, e gjatë? ka met që ashtu pi atëherit ka met, tash ka ndryshu ketë. A është për ma mirë apo varet cili ai kujdeset? Ma mirë, deme, kisho konë që atëherë ma mirë, o konë, po tash ka ndryshu koha edhe sot për sot s'po rri kërkush hiq. Nëse një fëmijë vazhdon, do të thonë, kujdeset për prind, a duhet pasurin ta shikoj, do të thonë, ma shumë se ai që, do të thonë, që është i ndamë? Po ai ma shumë, po, ai qaj që i rri me prind, ai ma shumë pasuria atina i takon atij djalit që më më që kujdeset për prindë, për Këtu tek na e ndajnë njët pasurin. Po njëjtë e ndajnë, po tash për tash ma shumë qaj që i prind që i ka ma shumë, ai i takon atij ma shumë, se tash për tash ka një obligim ai. Çdo fëmijë ka obligim për prind, po ama tash. Ti nëse fëmia yt kujdeset ma shumë çaj që të këshur, a e këshillon pasurin, do të thonë, pak ma shumë që atij që kujdeset? Po, vërtet. Po, unë për veti po. Qaj më kujdeset, qaj më këqyrë dhe e këtë këqyrin fëmija ma qaj që e ka bash, ai ma shumë është. Që e këshillon thonë një mesazh gjithë fëmijëve lidhje me këtë temë që bisedojmë? Ne t'i këqyrin prindit, ne t'i këqyrin se pa prind s'ka kurgjo. Kisha bo apel kevit në shqiptarëve ka do janë, më kujdes për prind. A është obligim më kujdes për prind apo e shohin hala interes prindi fëmijën? Po, që duhet e lind për me më kujdes për to. Obligim është shkurt të shqip edhe nëse se këshyr ti prindit sot, nesra djali jot mundet me ta sill për e nia që nuk të këshyr hiq. E nëse e këshyr ai, nesra këshyr edhe fëmija i tij, tani shkon kështu me radhë. Përshëndes, të uroj më të mirë aty.